Luis Zeli është emri që përmendet kudo. Këngëtari Shkodrani mjaftuan vetëm 2 javë nga fillimi i Big Brother VIP 2 për të kthyer më pas në fenomen. Të shumtë ishin ata që përfituan nga fama e Luisit për të fituar disa ndjekës më shumë, dhe të shumtë ishin pata të cilët pretendonin se ishin miqtë e tij. Por të gjithë këtë realitet Luisi e pa vetëm kur doli nga shtëpia e Big Brother. Dhe sot me sa duket i është rikthyer sërish temës të përfituesve, ku ka publikuar një foto të tij në Instagram dhe shkruan: "Më mirë të qëndrosh vetë sesa me njerëz që nuk të vlerësojnë, po thjesht të shfrytëzojnë." Nuk dihet ende se çfarë mund të ketë ndodhur këtë herë që Luisi e ka rihapur si temë diskutimi.